Selamu alaikum, a keni ndonjë këshill për mua se si të filloj të mësoj Kur'anin përmendesh? Atëherë, ne i themi këti i pyetësi se po pyet për diçka të madhe. Dhe se kur bëhet fjala për librin e Allahut dhe për fjalën e tij, atëherë kjo gjë është gjë e madhe. Dhe fjala e Allahut, pra duke qenë se Kurani është fjala e Allahut, atëherë e para gjë që duhet i vi çdo kujt ndërmend është se fjala e Allahut duhet mësohet për hir të Allahut. Se fjala e Allahut duhet mësohet për hir të Allahut. Edhe mësim për hir të Allahut do të thotë që ta mësosh për ta punuar, për të punuar me të dhe për t'ja mësuar tjerëve që të punojnë me të. Kjo është pra ta mësosh diçka për hir të Allahut. Do të thonë ta përdorosh për në dobi të vetes tënde dhe në dobi të krijesave të Allahut. Tjetër, duhet të ketë parasysh çdo kush i cili hynë në këtë rrugë, duhet a di se kjo rrugë ka shpërblim të madhë. Po ashtu ka edhe përgjësi të madhë. Dhe shpërblimi madhë është e që ka përmendë Allahu madhëruar, ose ka përmendë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush lexon një harf, një shkronjë, prej librit të Allahut, atëherë ai për të ka një të mirë, dhe çdo e mirë, pra, është me 10 si puna atyre. Kështu që shpërblimi është i madhë, mirë po nga ana tjetër, edhe përgjegjësia është e madhe. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka njoftu se prej të parve që ndizet me të zjarri i xhehenemit, është ai njeri i cili e ka mësuar Kur'anin, dhe do t'i thuhet ditën e kiametit, që të futen në zjarrin e xhehenemit. Sepse nuk e ka mësuar atë për hir të Allahut madhëruar. Pra, sikurse shpërblimi është i madh, ashtu dhe përgjegjësia është shumë e madhe. Tjetër, e këshillojmë atë që do të niset mësoj për librit të Allahut, është të caktoj një pjesë Kurani për ta mësuar atë çdo ditë. Çdo ditë ketë një pjesë, aq sa mundet për ta mësuar. Sepse njerëzit nuk janë gjithë një lloj lidhje me memorizimin e fjalëve. Dhe mësoj aq sa ka mundësi, ama ta ndaj në përditë, domethënë çdo ditë ketë diçka për të mësuar. Dhe ndoshta prej urtësisë së Allahut që e ka zbritur Allahu madhëruar Kur'anin pjesë-pjesë, është edhe kjo. Që sahabët ta mësojnë. Kurani nuk ka zbrit i gjithi një herazi. Një për ka zbrit pjesë-pjesë. Dhe prej arsyeve që ka zbrit në këtë lloj mënyre mund tjetë edhe kjo që të lehtësohet njerëzve mësimi i tij. Prandaj themi që ndaje një pjesë çdo ditë që ta mësosh. Tjetër, gjëja më e rëndësishme se sa mësimi i përmendësh është përsëritja asaj që mësohet. Biles përsëritja është akoma më e rëndësishme se sa mësimi i përmendësh. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka njoftuar se Kurani është më i shpejtë në ikje prej zemrës së njeriu se sa deveja nga leqja e saj ku është lidhur. Deveja është një kafsh që trembet, edhe shtanget edhe ikin edhe merë drejtim, edhe është shumë e vështirë ta kapësh. Në të njëjtën mënyrë, kush ka jetuar në vendet arabe ka pa këtë gjë. Në të njëjtën mënyrë është edhe Kurani, kështu ka krahasuar profeti sallallahu alajhi wasallam, ikjen e tij prej zemrës së robit. Kështu që përsëritja asaj që është mësuar është gati më e rëndësishme se sa një mësim i ri. Atë që e ke mësuar përsërite në mënyrë që të ngel, e mos detyrohesh të rikthesh përsëri. Edhe kjo ka ndodhur me shumë hafiz, të cilët
më thonë e kam su Kurani për mendësh, edhe nuk kanë arritë të mbajnë. Pra shembuj ka plot, që nuk kanë arritë të mbajnë, për shkak se Kurani është më shpejt në ikje pra, nga zemër e robit se sa deveja e lidhur në leqin e saj, si kurse thotë profeti sallallahu alaihi wasallam. Tjetër, prej këshillave që mund t'i japim këti pyetësi, është që të falë namaz në këte Kur'an që kam su. Dhe kjo është një ndër faktorët kryesorë që ndikojnë në mbajtjen e Kur'anit përmendesh. Pra, falë namaz me atë që kam su. Dhe si do mësë që ka pasë profeti sallallahu alaihi wasallam traditën e ti në namazin e natës. Bile së thosh me një hadith tjetër thot profeti sallallahu alaihi wasallam autiru ya ahlul quran. Faleni vitrin o pasuesit e Kuranit. Vitri, siç e dini, është namaz që mendimi i saktëtarë është se nuk është detyrë. Allahu madhëruar këtë detyrë namazit ato pesë vakte që ka kërku Allahu madhëruar. Ama kur bëhet fjalë për një hafiz Kurani, thot profeti sallallahu alaihi wasallam autiru ya ahlul Quran. O ju që e keni Kurani, e keni përvetësu Kuranin, më falin i vitrin, akoma pra, bëhet puna vitrit, akoma me e kërkuar për atë njëri i cili kam su fjallin Allahot. Tjetër, këtë pjesë Kurani që kem su, mundohet t'ja lexosh dikuj tjetër. Edhe kjo është shumë, pra të ndihmon shumë në mbajtjen dhe në memorizimin e Kuranit. T'ja lexosh dikuj tjetër. Edhe kush ka provu, pra kush ka mësuar Kuranin ka provu këtë gjë. Se ajo pjesë e cila i është lexu një mësuesi është shumë më e freskët dhe më e fortë në mbajtjen përmendesh sesa atë pjesë që e ka mësuar dhe nuk e ka lexuar njeriu. Tjetër, edhe atë që ka nxit profeti sallallahu alaihi wasallam ta shfrytëzosh kohën e rinisë. Atëherë kur mendja e robit është e kthjellët. Pra sa të vijë një kohë tjetër ku njeriu nuk mban dot mend. Bile sikur se ka ardhur një njeri tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i është ankuar se s'mbante dot përmendesh surën Fatiha. Me pa cilën pra që është kushti i namazit. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam pastaj njëri që i ka ikë ajo koha e mësimit, pra s'mësonte dot as surën Fatiha, ndërkohë që ishte edhe arab, se arabët kanë më të lehtë mësimin e Kuranit sepse është gjuha e tyre. Detyrimisht kur mëson diçka në gjuhën tënde, nuk është sikur mëson në gjuhën e tjetrit. Ai arabi ishte po ishte moshthyer dhe thotë nuk mësoj dot Fatiha, dhe Fatiha është surë e shkurtër, fjalë thjeshta, ajete të shkurtra, një po s'mbante dot mend. Dhe thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, ja ka këshilluar që të mfalet me tekbire, me madhërime, subhanallah, alhamdulillah, pra gjatë gjëra që ka madhërot, Allahu madhëruan të, me të. Dhe Fatihaja bije vetëm për këtë lloj njeriu, pra për namaz, bije si detyrë për këtë njeriu që arrin të ta mësoj. Ama për tjerë, duhet ta mësojnë. Se s'ka namaz pa të, sikur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është përgjigja e pyetjes së parë.